Joja jonë me të cilën sunojmë të promovojmë sa më shumë leximi, sidomos në meshtin e moshave të reja, fëmijëve dhe adoleshentëve, të cilët kanë nevojë që ta ndriçojnë trurin e tyre duke lexuar, në veçantë libra të mirë. Ju mund të gjeni edhe reviews të ndryshme, sidomos nëse jeni në grup mosha, sikur Adeli, i cili është këtu në studio së bashku me Erminën, pra mund të lexoni reviews për libra të cilat janë më të mirë për moshën tuaj dhe pastaj të vendosni se çka të lexoni. Kur lexoni shumë, kur mbani shpesh libra në duar, atëherë dini edhe sa faqe paraprësisht mund të ketë një libër, i 500 faqeve, nuk mendoni që i ka 50, sepse dini ta bëni dallimin si jeni ju dytë me libra. Adel, sa shpesh lexon jashtë shkollës, sepse në shkollë ato janë obligative, por libra çefi, sa shpesh lexon? Lexoj. Nuk e di si ta them. Për çdo ditë, një herë një javë, një herë muaj. Një herë një javë në shkollë kur kam qenë sepse s'ka muaj. Por tash ndoshta më shumë. Tash ndoshta më shumë. Çka të pëlqen? A ke diçka që të pëlqen me lexuar ai zhanër të veçantë ose ai libër të veçantë? A ke lexuar sonde? Unë pëlqen aventurat e Tom Sawyerit, shumë interesante është. E ty, Ermina? Më pëlqen librat, si për shumë më pëlqen aventurat e Qapaqulit, është një prej të preferume të mija, edhe është lexoj. Jo shumë sa jenë teknologji, ama lexoj. Po. Kështu është, për afërsisht. Po bëhet sinqert, jo. Gjeneratën, po kjo është realiteti, disa mund ta mundohen ta kamuflojnë para kamerave, po kjo është realiteti e jo vetëm të rive, po edhe të rriturve, të cilët e preferojnë që truri i tyre më lehtë të pushojë në teknologji se sa të përfitoj nga leximi. Ju inkurajojmë të lexoni sa më shumë në çfarëdo moshe, sepse është ushtrimi i mendjes dhe forcon kujtesën tuaj, përveç që forcon edhe pjesën e informacioneve që i merrni. Dhe ti book, libri i qajrave, një libër shumë i bukur që kemi pasë në majrë këtu në studio, një udhtim në për zonat të ndryshme të botës, në për rajonet ku mund të mbledhim qajrat të ndryshëm dhe përfitimet e këtyre qajrave dhe si ti përgatisim, gjithçka e tillë gjendet në këtë libër, cili po duket që ka faqe, sa faqe mundet me i pas, për afërsisht idenë tuaj shkrueni në tabel, pastaj në fund do t'i krahasojmë dhe do t'a shohim kush ka qenë më afër dhe më sakt me librat që i kemi këtu. Mirë shumë. How food works. Si funksionon ushqimi? The facts visually explained. Po do të faktet të spjeguara në mënyrë vizuele që ndihmon ta kuptojmë më mirë se si funksionon ushqimi kur ne e konsumojmë atë, çfarë ndodh trupit ton kur hajmë ushqime të ndryshme, cilat organe i prek, si e prek shëndetin mendor, si e prek shëndetin fizik. Një libër mjaft i mirë, por sa faqe mund t'i ketë? Sa faqe mund t'i ketë? Ka shkruar edhe Ermina, ka shkruar të dhjetë e tyre, modern flexitarian, po thot. Qka është një flexitarian? Në fakt, po thot, këto janë receta vegetariane, por të cilave mund t'i shtoni peshk dhe mish, pra you can flex, po thot, mund t'i zgjeroni më tutje duke i shtuar recetave vegetariane të cilat janë këtu, mishin ose peshkun, në qumë se nuk jeni vegan ose vegetarian. Ua, sa shumë recitat me përdush me paska edhe bukra. Por, neve përna intereson sa faqe mund t'i ketë. Shikoj e ni? Sa faqe mund t'i ketë? Një ide të parafërt. Shumë faqe kanë shkruar që të dy t'i kthejmë edhe t'i analizojmë së bashku kush është më afër faqeve reale të këtyre librave. Po nisim me The Tea Book. The Tea Book, Adeli ka thënë që i ka 124 faqe, 230 faqe ka shkruar që i ka Ermina, Delina në të vërtet i ka 224 faqe. Wow, 224. Shumë afër është Ermina, vetë 6 faqe ma pak i ka shkruar.
How Food Works. E dyta ishte 340, pas ka shkruar Adeli. 425 e ka shkruar Ermina. Ta gjej këtu faqen e fundit që është me numër, sepse këto të indeksit nuk paskan. 256. 256. Nga kupertina që duket që kalon për shtypje, që ka më shumë faqe, më ofër. Është Adeli. Ani pse është? Prap se prap, më shumë. Po, që edhe e fundit Modern Flexitarian, Flexitarian, edhe kjo përshka kupertinave, ju kalion përshtypje që ka ma shumë poqe se që ka, 410, ka shkruar Adeli, Ermina, 500, gjysmën e soj, ka 256 poqe. 256 poqe, i ka. Sakt, dy ato, i pas ka një, dy libra me nga 256 poqe. Edhe këtë pak më afer. Vesë kam faj se edhe unë mendova që i ka ma shumë. Por shka këtë kupertinave, se prej kupertinave u duke që... Poqe të duke më kështu shumë të mdoja dhe të trosha. Poqe që në kam me vërdej të trosha. Ama, për një më nëse e bojmë kështu dalime, se bashkë po më interesën. Po, shumë njejt janë. Shumë njejt. Po, që të trosha kjo... Po, edhe po duka, nështë po përtina të trosha, dhe po duka. Veç qëre pjesa e brandshme është kretin. Kretin njejt. Veç, nëse shumë ndomas, kjo është iluzioni optik. Iluzioni optik. Mirë, dy, i ka qëlluar Adeli, një ka qëlluar Ermina. Adeli është fitues më shumë libra, do të mund të marrësh me kuponin që ta duron libraria Dukagjini në vlerë 20 euro, një gift card. Mund të shkosh në Dukagjin edhe të zgjedhësh diçka që të pëlqen nga libra që i kanë aty, ta gëzosh dhuratën tënde. Po kalojmë te luaja jone e dytë, po luajmë festë shpërthimeve.